Islami në përmjet haditheve 7 Grat në kohën e të dërguarit Allahut Siguria ligjore e tyre Si pas trasmetimit të Ebu Said El Hudriut I dërguari i Allahut pa që qofë mbi të e ka thënë Kush ka tri vajza ose tri motra Ose dy vajza ose dy motra dhe jeton bashk me to një jetë bukur dhe është i vetëdijshëm për përgjegjësinë e tyre ndaj Allahut për të do të ketë në gjenet. Enes i bën Maliku rëfen se në udhimin e haqjit të lamë të mirës, u musu lejmi ishte bashk me bashkëshortet e të dërguarit Allahut pa që qofën bita. Devet e tyre i udhishte një udhërëfyese me emrin Engjese. Pasi Engjeseja me një melodi i përshpejton të dhe vetë, I dërguari i Allahut pa që qof mbi të e thiri duke i thënë, O jesë në gjë, mos ungut në bardhje e kristale. I bëna basi, trasmeton se i dërguari i Allahut pa që qof mbi të urdhëroj. Më i miri prej jush, është a i që silët mirë me familjen e vetë. Edhe unë jam më i miri në mesin tuaj, sepse silët më mirë me familjen timet. Si pasasaj që rëfen në buhurera, i dërguar i Allahut pa që aqof në bite ka thënë, o zote im, une kam daluar zgjatjen e dorës kundër jetimit dhe të trejtës gruas. Ibn Omeri ka thënë, kohën e të dërguarit Allahut pa që aqof në bite, kishim frikë dhe drojës e mos zbret do një zbules kundër fjalimit, me gratona dhe sjeljes dhe i tyre. Por pas vdekjes e të dërguarit Allahut pa që qofë mbi të, filluam të jemi më të lirë në fjalimet me gratona dhe të jemi më të lirë në sjeljet tona dhe tyre. Në rrugët e Medinës, një grua e varfrë në moshtë mesme e veshur me robat e huazuara nga fqinja, e cëtë drejtë shtëpisë të dërguarit Allahut pa që qoftë në bitarë. Me zemër të ngushtuar, ishte në një gjendje që nuk dinte se çfarë të bënte. Me sy lotuar kërkonte një stre, e po të mos ishte shpresa për të gjetur diçka, nuk do të kishte mundësi të ecte më. Me nxitim shkoi te tek i dërguari i Allahut paqja qof mbi të. Sikur në fytin e saj ishte lidhur diçka. Ajo ishte Hawele bint Malik ibn Salebe kishte vështirësi për të shprehur zërin. U ul për para të dërguarit Allahut paqja e qof mbi të dhe ja filloi me fjalët. O i dërguari i Allahut, burri im më ka kthyer shpinën. Kthimi i shpinës apo dhihari ishte një traditë e ignorancës dhe kishte kuptimin e shkurorëzimit gruas. Buri duke e krasuar bashkëshortën e vetë me nënën, ja bënte haramat të vetes dhe kishte kuptimin e shkurorzimit. Në realitet, Hawalea për vite më radh mundoj të shpëton të saj dhe fëmijet që kishte. Si pas traditis, në këtë loj shkurorzimi, këthim prapa nuk kishte. Hawalea, nisur nga besimi që kishte ndaj mëshirës dhe edhe mshurisë dhe të dërguarit Allahut pa që qofën bitë, mendon të se do të gjente një rrug dalje. Pra ndaj vazhdoj duke thënë, o i dërguar i Allahut, unë burit timi kam dhuruar gjithë time, për të kam lindur fëmi, pas i hyra në mosh, filloj të më shikoj si kur jam nëna e ti dhe më ktheu shpinën. Për pëllitje e hawales, e kishin shqetsuar të dërguarin e Allahut pa që qofën bita. Për fat të keqë në lidhje me këtë grua e cila mundohi të ashpëton të e saj, dhe nuk kishtë ndonjë një dispozit të zbritur nga Allahu. Vendimi do të mëjre në bastë të traditës në atë Tashmë, Havalea do të ishte e shkur orzuar. Për të qëtsuar, Havalen u drejtuo drejtsaj dhe i tha, Djali i gjëgjoj të tëndë, Eusi, është një plak i mëshuar, për të ki frikë prej Allahut. A Avleja nuk mund të apranon të këtë gjendje dhe beson të se Allahu nuk do të alin të ashtu. Po thuaj se të e kishtë e kaluar me bashkëshortin, qëfar do të bënd të tani e vetme? Mendon të se kjo qështje duhet të kishtë e një zgjidhje dhe për një moment për shpëriti me vete. Zoti im, unë jam duke të ofruar ankesën time. Allahu i lartë më dhëruar, i ishte përgjigjur thirje së gruas që jep të mundin e saj për të shkëtuar shkatrimin e shtëpisë saj dhe zbriti surën El Mujadile, e cila kishte kuptimin për pjekjet e një gruaj. Surja fillon të me fjalët, Allahu i ka dëgjuar fjalët e saj, që diskutoj me ty për burin e vetë dhe ju ankua ati. Allahu e dëgjoj bisedën tuaj sepse a i dygjon dhe shë e gjithë shka. Mëshira e Allahut e refuzoj një tradit të shëmtuar duke i këthyr krenarin grave të cilat ishin viktimat plegosur. Ata mi disjush që i ndajnë gratë veta duke u thënë se ju duken si nënat e veta duhet të dinë se ato nuk janë nënat e tyre. Nënat e tyre janë vetëm ato që i kanë lindur ata. Por lërgimin e kësaj traditët i njërancës, përpjekja e hauales ka luetur një rol shumë të rëndësishëm. Në anën tjetër ka diçka në cila është më me rëndësi. Në këtë rast, këtë përpjekje, ja ka mundësuar islami duke i dhe në rëndësi gruës së vedishme. Islami ka ndryshuar shumë traditat i njërancës që kishin të bënin me gratë e shëmtuar. Për këtë shkak, Havaleja kishte besuar të ka lëhu dhe ishte bërë shkak për përfundimin e një tradite që i shtypte të gratë. Në shoqërinë në të cilën ajo jetoi dhe u rit vlera që u atriboi grave kuptoi nga lindja e një vajze. Dhe kur ndonjëri prej tyre merr lajmin se i lindi vajzë, fytyra i nxihet dhe i mbushet me mirim. Ai fshihet nga njerëzit për shkak të lajmit të keq mori dhe s'di se a do ta mbajë këtë fëmijë pamvërsish po shtrimit apo ta avaros në dhe. Ah, sa mbrapsh që gjykojnë ata. Allahu këtë gjykim të vlerave e kishtë përmendur si një dispozit të shëmtuar dhe kishtë e lajmëruar se si e kishtë edukuar një vajzë si mërjemja, si një bim të rralë. I dërguar i Allahut pa që qofë mbi të në një hadith ka thënë, kush ka tri vajza ose tri motra, ose dy vajza ose dy motra dhe jeton bashk me to me një jet të bukur dhe është i vedishëm për përgjeqësit e tyre ndaj Allahut për të do të ketë gjenet. Për shkak të këtyre urdrave hynore, lindje e vajzave tashmë nuk do të jetë shkak për turprim dhe zëmrim, për kundrazi një qenje e cila do të të shpjerë në gjenetë. Islami i jep një rëndësi të madhe mbrojtjes së të drejtave të vajzave jetime dhe garantimin e së drejtës për të Në periudhën para Islame, vajzat jetime që rriteshin në kujdesin dhe mbrojtjen e ndonjërit në atë shoqëri, në martesën e tyre nuk ishin të barabarta në dhuratën e martesës me gratë të tjera dhe detyroheshin prej atyre që të përkujdeseshin për to, që të martoheshin. Mehri ose dhurata e martesës ishte një shumë dhe një garanci financiare për periudhën pas martesës. Prandaj Allahu i lartë madhëruar, në rast përfundimit fundimit martesës dhe në qofë se gruaja kishte një meher të madhë, ka kërkuar që ta merte atë shumë. Kjo gjë bëhe për shkak se mehri ishte një garanci financiare për gradë dhe posaqërisht për vajzat jetime dhe zhndaluar të martohen me një meher shumë të vogën. Në anën tjetër, ata që kishin marë për gjithësin të i rrisnin vajzat jetime të cilat ishin të bukura dhe të të pasurive nga shkaku që të mos e humbisnin, e ndalonin mërtes në tyre. Kjo shtypje dhe pa me zbritjen e këtyre a jetëve u më hua. Ata kërkojnë prej teje o Muhammed që ti së qarosh lidhur me qështjet e grave. Thua ju, për qështjet e tyre ju sëqerojnë Allahu dhe libri që ju letzohet, si për femrat jetime të cilave nuk u jep një dhuratën e caktuar për ato, edhe pse dëshironi të martoheni me to, ashtu edhe për fëmijet e mitur. Allahu ju u dhëzon që të cilin i drejt me jetimet, Allahu është në djeni të gjdo të mire që bëni. Me kalimin e kohës bashk me ardhjën e islamit, qëndrimet e shëmtuara dhe sielit shtypse nda i grave, shkonin duke u eliminuar. Një dit, një njeri në qytetin e të dërguarit Allahut pa që qofën bitë, me zëmërim të madhi bërtiti gruazve duke i thënë, vala he as nuk të shkurorzoj, e as nuk mbetem i martuar me ty. Gruaj e përjeti se si mund të ndodhë të kjo. Buri ju përgjigjë, të shkurorëzoj, pastaj taj parambarimit të i detit të rikëthe i sërisht, pas taj përsëri të shkurorëzoj e pastaj të marë sërish. Me këtë a i mund të andam të gruan e vetë një qindë herë, por para idetit ose ko ose pritjes, e rimerte në dhe pengon të martesën me tjetër këmë. Ajo grua erdi të ka ishja dhe i tregoj gjendjen duke i thëmë se me dëshiren e burit tim, Unë jam ase mërtuar e ase ve dhe të rjetët do të mkaloj si e robresh. A ishja nuk i tha asgje kësa i gruaje dhe këtë njarje ja të regoj të dërguarit Allahut pa që qofën bitë. I dërguari Allahut pa që qofën bitë në këtë rast që ndroj qetë. Më pas, Allahu i lërtë më dëruar zbriti dispozitën më dështore me të cilën mbrohej e drejta e gravet shkurorzuara dhe me këtë mbrohej edhe nderi i tyre. Ndarja mund të bëhet dy herë. Më pas, gruaja ose të mbahet me të mirë ose të lejohet të ikë me të mirë. Në periudhën para islame, gratë që u kishin vdekur burrat kishin vështirësi serioze. Familjet e burrit ose të afërmit i detyronin ato që të martohen me ta ose i martonin me njerëz që dëshironin ata vetë ose nuk i lejonin në asë një mënyrë martesat e tyrë. Një grua e venë asë një mënyrë nuk ishte të drejtë në saj, vetëm në rastet kur mehrin e marë nga buri i akthen të familje së burit kishte mundësi që të martoj. Me fjalë të tjera, gruaja ishte trashëgimi e burit të vdeku. Kjo tradit që nuk i jepte të asë një të drejtë gruas për martes në saj, me ajetin o ju besimtarë, nuk ju lejohet të bëni përdhunisht trashgjimtar të grave, u mohua kretësisht. Para zbritjes së këti e jeti, gratë e familje së burit, i martonin dhe me ndo një djallë të vogël vetëm e vetëm që e të në shtëpi. Këve prim me kohë mori një drejti maqë të keqë, sa që një ditë pas vdekjes e një poeti nga Medina, e bu kajs i bën e sletit, biri i ti, kajsi, donë të të marton të djali në vetë me njerëkën e ti. Grua ja erdi të gjithërguar i Allahut pa që qovë më të dhe e së qaroj rastin, pasë të cilës zbritën këto ajeta. Mos i mërë ato gra që kanë qenë gratë e babalarve të uaj, përveç rasteve që tashmë kanë kaluar. Vërtet, kjo është vepër e keqe dhe rrugë shumë Në mënyrë të njashme, i dërguar i Allahut pa që qovë mbi të, Nuk e ka miratuar martesën me dhun nga ana e prindërve të vajzave që kanë arritur moshën e martesës, duke u shprehur për njohjen e së drejtës së tyre, ka thënë. Pa leje në një gruaje të veve dhe të një vajze beqare, nuk lejohet të bëhet martesë. Në Medin, teksa vazdhonte ndërtimi i shoqërisë islame me të gjitha aspektet, në aspektin e të drejtave të gruas u bë edhe një rregullim i rastit të trashëgimisë. Pas luftës së Uhudit, gruaja e një dëshmori Medinas, Sad ibn Rabiu, bashkë me dy vajzat e saj, erdhën tek i dërguari i Allahut paqja qof mbi të, dhe duke u ankuar për padrejtësinë që po përjeton të tha. O i dërguari i Allahut, këto janë vajzat e Sad ibn Rabiut. Baba i tyre ka rënë dëshmor në luftën e Uhudit. Gjajaj i ti duke uzurpuar të gjithë pasurin e ti, nuk u dha Pasi nuk kanë pasuri, ata nuk kanë mundësi të martohen. Nuk është vetëm vajza e Sadit dhe bashkëshortja e tij që vuanin këtë padrejtësi. Pra, nuk ishin vetëm vajzat e Sadit dhe bashkëshortes të tij që vuanin këtë padrejtësi. Kjo ishte një traditë që prej kohësh e ndalonte që vajzat dhe gratë jenë të jenë trashëgimtarë të pasurive. Bashkëshortja e Sadit Ishte e vedishme dhe besonte se kjo të radit e vjetër du të përfundon të një herë për gjithmonë. I dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të, i tha të duron të deri Allahut të shpalë të një dispozit. Pas një kohë, u shpallën edhe a jetet e trashgjimis, pas së cilës i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të, e thiri vla e sadit dhe i tregoj se duhet ta shpërndante pasurin e vajzëve të vlojt vetë, ashtu që të retë dytët tja jep të në nëstyre, ndërsa një të tetat, dhe nga pasurije e ngelur të merte për vetë. U dhe heqë si i ma dhe omeri për të drejtat që fituan gratë pasardje si islamit shprejet me fjalet. Valahi në kohën e ignorancës, ne nuk i vlerësonim as pak gratë, ndërsa Allahu zbriti për to, a jetë duke u dhënë hisen e tyre. Gratë sahabe bashkë me ardhjën e islamit kanë shpëtuar edhe prej praktikave të pa përshtachme dhe të pandershme, por në të njëtën kohë në jetën sociale kanë qenë më aktive dhe kanë luetur një rol të rëndësishëm. Në përgjegjësit që kanë marrë në luftra është një shembul tipik për të. Në beteja në hajberit, një grup grash, erdhen të ki dërguar i Allahut pa që qofën bitë dhe i thanë. O i dërguar i Allahut, ne kemi dalë në gjihad me të hollat që kemi fituar duke bërë fije leshë. Ne kemi me vete i lache për të plegosurit. Ne mund t'i mbledhim shigjetat gjedat rrethe për qark, e t'u japim unë dhe mund të bëjmë qorbë me mil. I tërguar i Allahut tha, qohu një atëherë. Pas qërimi të hajberit, i tërguar i Allahut pa që qofë mbi të u ka shpërndar nga plaçka e luftës edhe burave, edhe grave. Në kone të dërguarit të Allahut pa që e qofën bitë, gratë mërë një në gjdo loj fushet i jetës shëqërore. Disa nga gratë mërëshin me trekti, disa me arsim dhe edukim, disa të tjera me shërbime të shëndetsis, praktika më e mirë dhe më më rëndësi në kone të dërguarit të Allahut pa që e qofën bitë, ishte zotimi që merte i dërguar i Allahut nga gratë. Zotimi kishte kuptimin e një marveshje e besnikërije dhe pjesmarje e grave ishte shumë rëndësishme në rendin social dhe politik. I dërguar i Allahut pa që e qofën bitë, në njërën anë duke u angazhuar për përfitimin e vlerëve jetën në jetën shëqërore dhe familjarët grave, i mbronte ato gjithmonë, i përkrahte dhe nuk lejonte që tu merreshin të drejtat dhe të ishin të vuetur. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të, burrave të dhunshëm duke u përkujtuar se ndajnë të njëjtin shtrat, i ndalonte të i ishin të dhunshëm ndaj grave të tyre. Aisha ka treguar se i dërguari i Allahut paqja qof mbi të, asnjë grua apo shërbëtore nuk e ka goditur asnjëherë. Me grat ai ishte i sjellshëm dhe është treguar tolerant. Këto ishin parimet e jetës së të dërguarit Allahut, që jen të jenë të sjellshëm dhe i grave, të cilat me stilin e tij të veçantë i ka krasuar me kristalet. Enes ibn Maliku në udhtimin e Haxhit të Lamtumirës tregon se O Musu Eimi ishte bashkë me bashkëshorët e të dërguarit Allahut pa që qofë në bitë. Dhe vetë të tyre i udhihiste një udhërëfyëse me emrin në gjese. Kjo robresh me një melodi i përshpejton të dhe vetë, pranda i dërguari i Allahut pa që e qofë mbi të, e thiri duke i thënë, o jenë se gje, mos u ngut në bartjen e kristaleve. I dërguari i mëshiri ka paralajmruar burat duke u tërhequr vrejtjen se grat janë shumë të prekshme. Për këta rësue, i ka kshiluar të kenë parasysh delikatesën e tyre, sepse shtrëngimi si jelë thyrje në tyre pa se më i miri i umetit është a i që mërë si shembul të dërguar i në Allahut pa që e qovë mbi të, i cili ashtu si ka të reguar kujdes të posaqëm në gjdo lëmi të jetës, po ashtu edhe në trajtimin e grave ka qënë shumë i mirë dhe shembul. A i thot, më i miri për jush është a i që silit mirë me familjen e vetë. Edhe unë jam më i në mesin duaj sepse sille më mirë me familjen time